Një tentativë për të kryer vrasje gushtin e kaluar në Vlorë, kur anë pranga Maridor Nikolli nga Shkodra me armë gati për të kryer një ekzekutim, ka çuar prokurorin e posaçëm në gjurmën e një tjetër të dyshuari. Operacioni drejtuar nga SPAK të koduar Trekënçi u vu në pranga me urdhër arresti nga gjykata e posaçme. Muarem Koroveshi, i njohur dhe me mbiemrat Ismaili dhe Mëftaraj, ndërsa u shpallën në kërkim dy bashkëpunëtorët e tij. Sipas policisë, arrestuari dhe bashkëpunëtorët dyshohen se kanë siguruar kushtet dhe mjetet për të kryer vrasje. Zyrtarisht nuk jepen të dhëna se kush ishte objektivi i këtij plani për vrasje apo rrethanat hetimore, por burime për raport të bëjmë me dije se tentativa ka ndodhur verën e kaluar, ku në ato kohë arrestuara Marildo Nikolla dhe dosja u referua SPAK, pasi u gjetën elementet të grupit të strukturuar kriminal. Shkodrani u arrestua në ambientet e një pasiqërie që ndodhet afër kompleksit Oslo në Vlorë, zonë ku vepron grupi Edison Harizajt, ndërsa në ato kohë dyshimet ishin se në shënjestër të atentatit ishte Ines Hajrulla. Në ato kohë policia sekuestroi një pistolet me silenciator dhe dyshimet janë që i arrestuari verën e kaluar në Vlorë, me precedent të mëparshëm penal në Itali, të jetë pajtuar si vrasës me pagesë, por porositësi ende nuk dihet.